Standardi I jetesës në Shqipëri është përkeqësuar. Kjo qeveri jo vetëm që nuk ka bërë asgjë për shqiptarët, por jeta e tyre vitet e fundit është përkeqësuar edhe më shumë në aspektin ekonomik. Nuk ka asgjë më të rëndësishme për çdo nën, për çdo familje, sesa brezi I ri, e ardhmja jonë. Kjo qeveri I ka braktisur edhe ata. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim në raportin e saj të fundit thekson se pas vitit 2018, qeveria në Shqipëri ka qenë pengesa kryesore për investitorët e huaj dhe inkurajimi I të rinjve për t'u larguar nga Shqipëria. Kjo është një këmbanë alarmi të cilën Partia Demokratike e ka ngritur disa herë. Një qeveri e korruptuar nuk mund të vazhdojë të qëndrojë, sepse çdo ditë që kalon vetëm thellon korrupsionin dhe largon të rinjt nga vendi, sepse ata nuk shohin më asnjë të ardhme në këtë vend. Partia Demokratike është e vendosur të bëhet një alternativë e besueshme për shqiptarët. Këtë do ta bëjmë me programin ton për të rinjt dhe për krijimin e një klime të mirë biznesi për investitorët vendas dhe të huaj. Kjo qeveri ka krijuar një oligarki duke thelluar ndarjen dhe duke pasuruar disa në kurrizë të tjerëve. Partia Demokratike do të ofrojë kushte të barabarta për të gjithë, duke garantuar që liria ekonomike dhe një klimë e mirë biznesi do të japin mundësinë secilit të tregojë aftësinë që ka dhe të marrin atë që meritojnë.